Izraeli ka ndërmarrë disa sulme gjatë natës në disa lokacione në Iran, duke shënjestruar objekte ushtarake si dhe zyrtar dhe shkencëtar të lartë iranian. Sipas televizionit shtetror iranian, gjatë sulmeve janë vrarë edhe civil, përfshirë edhe fëmijë. Kryeministri izraelit ka deklaruar se sulmet do të vazhdojnë aq ditë sa të jetë e nevojshme dhe se kjo është një mënyrë për të luftuar kërcënimin ekzistencial ndaj Izraelit. We struck at the heart of Iran's nuclear enrichment program. We struck at the heart of Iran's nuclear weaponization program. We targeted Iran's main enrichment facility in Natanz. We targeted Iran's leading nuclear scientists working on the Iranian bomb. Ndër të vrarët janë komandanti i gardës revolucionare iraniane Hossein Salami, generali Gholam Ali Rashid, zëvendës komandanti i ushtrisë iraniane si dhe shkencëtar bërthamor Fereidun Abazi dhe Muhammad Mahdi. Sekretari amerikan i shtetit Marco Rubio ka deklaruar se SHBA nuk ka marrë pjesë në këto sulme dhe ka paralajmëruar Iranin që të mos shënjestrojë objektiva amerikane në rajon. Presidenti amerikan Donald Trump tha se ka qenë i njoftuar paraprakisht për sulmet e Izraelit ndaj Iranit. Nga frika e një kundërpërgjigje të mundshme iraniane, autoritetet izraelite kanë lëshuar njoftime urgjente për qytetarët duke i këshilluar të strehohen në përstrehimore. Sipas mediave lokale, udhëheqësi suprem iranian Ayatollah Ali Khamenei ka emëruar admiralin Habibullah Sayari si shef të ri të shtabit të përgjithshëm të ushtrisë dhe generalin Ahmad Vahidi si komandant të ri të gardës revolucionare. Ushtria izraelite ka pohuar se Irani ka lëshuar 100 dronë drejt Izraelit, por ky informacion nuk është konfirmuar nga autoritetet iraniane.